Tema kryesore e zgjedhjeve presidenciale duhet të jetë ardhmja e vendit tonë dhe si të arrihet deri te standardi më i mirë për qytetarët, tha ministri Nikola Dimitrov në intervistën javore për Radio Evropa e Lirë në lidhje me paraqitjet e deritanishme të kandidatës së VMRO-DPMNE-s Gordana Siljanovska. Mislim da ka glavna ta tema. Mendoj se tema kryesore në zgjedhjet presidenciale duhet të jetë ardhmja e vendit tonë, si dhe si të arrihet deri në standardin më të mirë jetësor për qytetarët tanë, si të mos mendojmë çfarë do të jetë me ne, do të përballen të dy narrativat, njëri i shpresës dhe njëri i frikës. Unë mendoj se bëhet fjalë për ditën e fundit të këtij procesi të konsultimeve, të gjërave rreth kandidaturës për president. Pas gjithë këtyre urimeve nga bashkësia ndërkombëtare, nuk e di se çfarë do të ndodhë nëse kthehemi pas te problemi. Reagimet tregojnë se problemi ka qenë shumë i rëndë dhe dallimi ka qenë kryesisht mes pozitave të dyja vendeve. Pyetje se a do të pranonte të ishte president konsensual, Dimitrov tha. Unë jam i fokusuar në punën time. Kjo mund të duket si klishe, por kemi më shumë punë. Marveshja ka hyrë në fuqi, ka edhe shumë punë në lidhje me implementimin. Si pas Dimitrovit, është rëndësishme që qeveria në presidentin e ardhshëm të ketë partner parimor. Si pas paralajmërimeve të kryeministrit Zaev, i cili këto ditë ka pasur takime me partnerët e koalicionit, emiri kandidatit të përbashkët mund të bëhet i ditur deri më 3 mars.